një gjeshore njeci ditë nërkomtare e fëmijëve. Për t'i gëzuar fëmijët me rastin e kësaj dite si çdo vit edhe sot, shoqata e persona me aftësi të kufizuara në Preshev ka shënuar një gjeshore ditë nërkomtare të fëmijëve në qendër të komunës së Preshevës. Qendra e Preshevës ishte e mbushur me fëmijë të cilët kishin ardhur për të festuar këtë ditë. Sigurisht, në këtë ditë të veçantë nuk munguan edhe maskotat më të dashura për fëmijët, siç janë Mickey Mouse-i dhe Pata, që i argëtuan dhe i sjellin plot të qeshura fëmijëve. Koordinatori i këtij projekti, zotëri Shkëlqen Limani, për atë televizion Naldi, tha se qëllimi i këtij aktiviteti është gjithëpërfshirja dhe kultivimi i gjendjes së barabartësisë tek të gjithë fëmijët dhe se është një formë për kërkim e të drejtave të fëmijëve. Ndërsa mesazhi i zotrit Limani për të gjithë fëmijët ishte që t'ju shmangin rrjeteve sociale, por të kenë sa më shumë aktivitete fizike. Një formë e kërkimit të drejtave për fëmijët është edhe organizimi i festës në qershore. Tashmë na po bëjmë 6 vite që po e bëjmë këtë organizim pranë kuvendit komunal. Shoqata e personave me aftësi të kufizuara është një koqire e të gjithë fëmijëve të komunës. Qëllimi i aktivitetit është gjithëpërfshirja dhe kultivimi i ndjenjes së barabartësisë tek të gjithë fëmijët. Për këtë aktivitet kemi pas diku rreth 20 aktivist vullnetar. Një pjesë kanë qenë vullnetar shoqatës, prindër, familjar, një pjesë kanë qenë ekipe shoqatës, pjesa tjetër ka qenë studentë Universitetit Internacional të Pazarit, dhe kanë Preshev. Edhe pastaj kemi pas shumë prindër tjerë. Të gjitha kanë qenë në baza vullnetare, edhe gjithë projekti është bo me mjete vetanake të shoqatës të prindrëve. Edhe pse i kemi kërku që të mbohet mbështetja financiare nga komuna, mirë për nuk kemi gjetë përgjigje pozitive, kështu që në pavarësisht asaj sërisht, ma të mundësit e tona minimale, kemi bo organizimin edhe këtë vetë. Qëllimi vetëm është që fëmijë të arktohen s'paku, për një gjithë ta kenë një këndë lojës ku ata mund të shprejnë lirisht. Tjetojnë pace, tjetojnë lojë, tjetojnë sa më shumë natyrë, të rrinë sa më shumë në aktivitete sportive, ma largë internetit, ma largë telefonit, ma largë televizorit, sa më shumë lojëra dhe aktivitete në natyrë, sa më shumë përkushtum për mësim, sa më shumë me libër pranë, jo shumë me teknologji. E këtë gëzim ose shumë të aprijetuan vetë këta fëmijë të dashur që kishin ardhur së bashku me shokë e shoqe për ta festuar dhe për t'u argëtuar me lojra të ndryshme. Shumë super, shumë mirë po kalon me këta fëmijë, shola edhe këta knaqën, shumë mirë, ju më gëzumë shumë. Mirë, po kaloj mirë. Ju kisha thonë, ju faleminderit, me ardha fetë për një qeshori për këta fëmijë, kështu faleminderit. Unë jam Eliza Jusufi, jam nga Preshreva, sot është një qershori, kemi dalë për ta festuar, të komuna këtu është, ka qenë shumë bukur, loja më shumë që më ka pëlqyer, ka qenë loja me rratë. Përshëndetje, unë që e Merlina Jusufi, sot kam dalur ta festojmë ditën e një qershorit, festën e fëmijëve, sot në loja që mua që më ka pëlqyer, shumë ka qenë loja me molla. Sot ne jemi ngjyrosur për ta festuar bashkë me shokët dhe shoqet tona dhe faleminderit për gjithçka dhe për mirënjohjet që na keni dhënë. Ju faleminderoj shumë. Përshëndetje, unë quhem Amir Rexhepi, jam nga Preshevë dhe sot kemi ardhur tek parku i lodrave për ta festuar një qershorin. Një qershori është festa e fëmijëve. Kemi kaluar shumë bukur. Kemi luajtur shumë lojra të ndryshme. Kemi luajtur me për të kapur molla, me thas, kemi luajtur gjithë lojrat të cilat i pëlqejon. Përshëndetje, unë quhem Vanessa Jusufi, jam nga Preshevë. Sot kemi dalur për festën e një qershorit. Ne për këtë jemi vizatuar sepse është dita një qershori. Përshëndetje, unë kam emrin Lina dhe jam nga Preshevë dhe shumë faleminderit për këtë festë. Dhe shumë jam kënaqur. Pa, jena kënaqur dhe shumë kena pas. Çdo herë që shtu me pas. Përshëndetje, unë jam Vesa Veçiri dhe vinë nga Preshevë. Sot kemi ardhur në parkin që të festojmë festën e një qershorit, ditën e fëmijëve.
Sot u lumtërova shumë me të gjitha lojrat që bënë për neve. Ma, që, pish, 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 të të rapi, të rapish, është të mirë, ka që mirë, të pirata, e dhe pishu. Unë quam Sonila Jusufi, jam nga Preshova. Sot kina dorë në park për ditën e fëmijëve. Kina kënaqë se është dita një qershore. Për këtë aktivitet u dashën shumë aktivistë për ta përkrahur qatën e personave me aftësi të kufizuar. Fitoria dhe Flamuri janë ndër aktivistët që dolën voluntarisht që të jenë pjesë e këtij organizimi dhe shprehen të jetë të lumtur sepse këta fëmijë meritojnë përkrahje çdo ditë, dhe jo vetëm një herë në vit. Për mua është hera parë për që marr pjesë në këtë aktivitet. Më shtyu që për shkak të studimeve jam studente në Universitetin Internacional të Novi Pazarit me degën në Preshevë, viti i dytë edukim. Kjo ishte një arsye më fort që unë të merrem edhe me fëmijë, që të përkrah ata, si dhe edhe personat me aftësi të kufizueme të jenë pjesë e jona. Ishte interesant se si fëmijët luanin bashkë, se si maskotat e tyre i dashuronin, i përqafnin, si dhe pjesëmarrja e tyre vetë kënaqësi më ngjalli. Që të marrin pjesë sa më shumë në aktivitete vullnetare, nuk ju kushton asgjë, thjesht do ta arrin suksesin e vet të mëtejshëm. Për mua është hera e tretë që marr pjesë këtë organizim që bën shoqata për aftësi kufizueme. Sot u koni një ditë shumë e mirë. Fëmija jo ngëzu shumë, loja ka pas shumë, edhe atmosfera ka shumë e mirë. Po më bështin gëzimi fëmijëve, ku përshof fëmija të gëzu e atmoria e vendit tonë, për neve të aloma mirë pëndimo për fëmija. Po du në mi thonë që du në marë mindimue, se këta fëmi janë atmoria e vendit tonë, nëse nësë qina të i përkra këta, atër kush ka më i përkra, nëse që janë i së për neve për shemë. Kjo është viti 6 me radhë, që shoqata e personave me aftësi të kufizuara organizon një qershorim në qendër të Preshevës.